Përshëndetje, zoti Deda. Shoqëroni shumë në formë, mi shëndetshëm, por edhe shumë i qetë në këtë shoqëri kaq stresuar. Cili është sekreti juaj? Kretë thjesht, kam menduar shumë herët për të ardhmen time. Ashtu po si? Kam siguruar çdo gjë tek kompania më e madhe në Shqipëri e sigurimeve, tek Sigal Unica Group Austria. Gjithçka? Gjithçka. Jam thonë ju për shembull, kush janë gjërat më të rëndësishme në jetë? Familia, shëndeti, pasuria, ekonomia. Ja këtu qëndrojmë. Ja si kam zgjidhur unë këtë. Ke për shembull një problem shëndetësor vet apo familja brenda apo jashtë Shqipërisë? Tak, Sigal Unica. Je jashtë Shqipërisë dhe të prishet makina? Tak, Sigal Unica Autosos. Të dëmtohet shtëpia, biznesi, nga tërmeti apo nga zjarri? Tak, Sigal Unica. Do ta kesh mjekun kurdo dhe kudo me vete? Tak, teleshëndet nga Sigal Unica. Përfshihesh në ndonjë aksident apo të dëmtohet makina në parking? Tak, Sigal Unica. Dhe kryesorja do të dy pensionen pleqëri, për vete dhe për bashkëshorten. Tak, fondi Sigal. Me pak fjalë, siguracionet të bëjnë të pavarur, me dinjitet dhe s'ke nevojë të shtrish dorën askujt. Faleminderit shumë zoti Deda. Tani kam një pyetje. A e di se si mund ta bëjmë të njëjtën intervistë pas 58 vitesh? Po e di. Tak, Sigal Unica.